Termina karrierës. Po, pra ti në këto ke edhe 10 minuta kanon, hapsirë në mos gaboj zoti Dasho. Të dëgjojmë edhe kolegët, pa këto 10 minuta që jetë, të dëgjojmë edhe kolegët. Profesor Prifti, si e gjykoni ju? Edhe komentin që bëri Dasho, Dasho njihet për nga kritikët e sistemit të shëndetësisë. Po. Unë e gjykoj kështu. Është vërtet që studentët u ngritën për të protestuar pjesërisht me të drejtë, sepse ajo vendimi që ka nxjerrë Ministria e Shëndetësisë ka qenë për e para për të bërë, me fjalë, një kontratë pune 3-vjeçare para se sa të largohen, dhe dyta nëse nuk duan të paguajnë 5000 euro. Normalisht deri më sot, nuk është nxjerrë asnjëherë kostua e vërtet e edukimit akademik të studentëve që janë në për universitete dhe vetë kanë thënë të qeveritarë dhe qeverit e kaluar dhe të sotmet, nuk është zirë një kosto e sakt, se sa mund të kushtoj me fjallë arsimimi. Po, a investon shteti pa, në universitetet publik? Zakonisht, në universitetet publik ka një gjë të tillë, që studentët paguajnë tarifa. Ju punoni në një universitet, pa thënë emrin për të bërë reklam, jeni profesor në një universitet pa privat. Unë do flasë për universitetet publike, po, sepse privatet kanë dalë si pasoj e mos pasjes plasimin nevojëve të universitetet publike dhe u hapën privatet. Zakonisht edhe ato private që janë hapur, kanë dhe ato gjerët e tyre të meta, po me qënë se shumica e studentëve janë universitetet publike, them që në Shqipëri, në raport me vëndat e tjera të bashkimit e Europian, si Gjermania, vëndët nordike, Greqia, që nuk paguajnë tarifa studentët, këtu paguajnë tarifa. Tarifat e vërteta çdo vit janë të vogla, rreth nga 250.000 që janë ke universitetet rajonale, deri në 450.000 për bachelor. Pra 430 euro paga shumë. Bëhen me lek vjeta që po i themi. Po. Kurse ke në rastet e masterit edhe në rastet e doktoraturës, ato çmimet janë më të larta. Por, ka gjithmonë një por. Gjithmonë është shteti paguan për studentët ekselent dhe ka bërë një kategorim sipas BKM-s për nota të ndryshme dhe për ekselentët, të cilët paguajnë mbi 10.000 lekë të reja në muaj për rezultatet e arritura, duke i zbritur dhe duke pasur dhe zbritje të ndjeshme për tarifat që ata kanë paguar. Pra, deri tani jemi me një problem që relativisht që nuk ka lidhje shumë direkt me atë që ka kërkuar qeveria, sesa me problemin strategjik që ka Shqipëria për mungesën e madhe të mjekëve, të cilët kanë ikur. Dhe është e vërtetë ajo që tha Dasho, që kanë ikur për arsye qoftë për pagesën e ulët, qoftë për stabilizim edhe për ecje përpara, qoftë edhe për probleme të tjera. Por duhet pranuar që nuk është në një shkelje drejtave të njerëzit që shteti për arsye të nevojave të tij kombëtare të jo t'i detyroj, por t'i ofroj atyre që kanë mbaruar shkollën një 3 vjet punë në vendet e tyre. Dhe biles un kam bërë shumë debate edhe me këto i biles i kam edhe këtu në Facebook edhe këto. Edhe i thash atyre se mirë, më i thash un dakord. Se tham se nuk le ndi. Po mirë, nuk pëlqej ty, i thash un të rish të ndihmosh familjen tënde, qytetin tënd 2 ose 3 vjet. Pse do t'i kështi? Pse edhe kjo është një lloj ekstremi, është një cinizëm dhe një egoizëm shumë i madh që ju kërkoni patjetër që të largohet. Pse duhet largohesh ti tash? Do thash, janë kushte më të mira, janë rroga të vogla. Dakor, të gjithë kemi pasur rrogat e vogla dhe ashtu. Shteti është duke u përmirësuar, ka mangësi të mëdha, por shteti ka i far të drejtë për të ofruar studentëve ose të sapo diplomuarve të mjekësisë të paktën, që ata të bëjnë një minimumi 2 ose 3 vjeçari i cili nuk do t'i pengoj fare ata për